I themi mirë mëngjes, gjithë atyre që sapo janë zgjuar dhe kanë hapur ekranin e Panorama Televizion, jemi së bashku do të qëndrojmë deri në orën 9:30 me të gjitha rubrikat e Panorama Mëngjesit. Dhe në këtë mëngjes, do të flasim për kredinë studentore, si ndikon kjo e fundit në jetën e një studenti, kush e përfiton, cilat janë kriteret, dhe kush ndoshta përjashtohet nga përfitimi i kredisë studentore me aktivistin Gevio Tabaku, e kam në këtë mëngjes në një komunikim të drejtë për drejtë në Skype. Gevio, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Gevio, çfarë do të ndodhi me kredinë studentore dhe atë ka gëzuar një herë ky lajm që studentët do të kenë mundësi të përfitojnë kredisë studentore apo je skeptik për mënyrën se si do të përfitojnë edhe cilat janë kostot se përballë një kredie studentore të gjithë ndoshta mund të kenë edhe një kosto përfitimi? Po, në fakt që me ligjin arsimit lartë është përcaktuar, që kur miratuan 2015, është përcaktuar edhe mundësia që studentët marrin një kredi studentore. Në fakt, në gjithë botën, kredia studentore ndihmon studentët që të heqin shpenzimet që ata kanë në lidhje me arsimimin e tyre, në mënyrë që të kenë një formë përballimi të këtyre shpenzimeve për ata që nuk kanë mundësi. Dhe në fakt edhe në vendin ton pas 6 vitesh erdhi edhe miratimi i ligjit i cili do lejoj studentët mund të marrin kredi studentore. Po problemi qëndron që nuk është artuar, po themi, në një formë të tillë që tjetë vërtet mbështetje për studentët. Do më thëmë, përveç faktit që ka një normë interesi më të ullët, që është dhe aspekti kryesor kur artohet një kredi studentore normalisht, pjesa tjetër nuk është e i vjen studentit shumë në ndihmë. Për shembull, për pjesën e shlyerjes së kredisë do të ndodhi 3 vite pas nënshkrimit të kontratës sot ligji për studentët që janë në studimet e ciklit të parë. Në fakt në vendet e botës ndodh që kredia shlyhet në momentin që studenti fillon dhe është punësuar. Pra në momentin që ky student përfundon. Gevio, e ndaj pak të lutem, studentët e ciklit të parë dhe studentët e ciklit master, apo jo? Po. Pra, flasim tani për studentët e ciklit të parë, meqense mund të kemi studentë që janë duke na ndjekur. Çfarë përfitojnë dhe cilat janë kostot për ta shlyer më pas kredinë? Atëherë nuk është publikuar norma e interesit, sepse e thash, kredia studentore gjën kryesore që ka është norma e ulët e interesit. Absolutisht. Nuk e gjen dot në një kredi tjetër. Dhe në lidhje me këtë, për studentët e vitit parë kanë detyrim që 3 vite pas nënshkrimit të kontratës të fillojnë të shlyejnë kredin. Ndërkohë studentët e nivelit master, pra të ciklit të dytë, kanë detyrimin që ta fillojnë ta shlyejnë kredin 2 vite pasi ata kanë përfunduar ciklin. Po, dhe ndërkohë, unë këtu nuk e quaj, do të them, kjo nuk është një politikë që është vërtet suportuese për studentin, sepse, siç e thash, në çdo vend të botës, për shembull në Amerikë që e kam sigurt që funksionon në këtë formë, studenti fillon e paguan, shlyen këstet e kredisë studentore në momentin që fillon punë. Ndoshta Gevio, ky 2-vjeçari që është menduar pas nënshkrimit të kontratës, është një 2-vjeçari mjaftueshëm për gjetur një vend pune? Po jo, sepse supozohet që studentët e ciklit të parë, pra niveli bachelor, e marrin kredi në vit të parë dhe kanë detyrim ta shlyejnë pas 3 vitesh, pra janë fiks në përfundim të studimeve. Nuk është se ka kaluar, po themi, 1-2 vite që ata të mund të bëhen pjesë të tregut të punës edhe të mund të fillojnë ta shlyejnë. Pra në përfundim të studimeve ti je i detyruar që të fillosh edhe ta shlyesh kredin. Kështu që në këtë aspekt nuk e shoh shumë ndihmues pjesën e kredisë për studentët. Aspektet e tjera pastaj janë aspekte normale, do të thënë çdo vend i botës besoi në arsimin publik ka një farë kredie studentore që i mbështet studentët e cilët nuk kanë mundësi shumë të mira ekonomike për të përballuar kostot e jetesës kryesisht që qytetet universitare ofrojnë. Sa është vlera maksimale e mundësisë për të marrë një kredi studentore? Pra sa është parashikuar? Pra nuk, apo do të jetë një çka e përngjashme me të gjithë studentët? Do të jetë një tarifë e njëjtë? Në këtë moment nuk është përcaktuar një tarif tavan, po themi, që ose një shumë tavan që studentët mund të marrin. Ndërkohë nga ana tjetër, problemi tjetër mbetet edhe me pjesën e që kjo kush ka marrë bursë nga ana e shtetit nuk e përfiton kredinë, edhe kjo është një politikë që nuk është mbështetëse për studentin. Pra kush ka marrë bursë nuk përfiton kredinë studentore.
Po, do më thënë që t'jesh të mundesh të marrësh kredinë studentore, duhet mos kesh përfituar asnjë lloj financimi nga shteti, qoftë kjo bursë, përjashtim tarife e tjerë, sepse nëse i ke përfituar, sipas ligjit nuk të lejohet që të marrësh kredinë. Kështu që numri atyre studentëve që do kenë mundësi të marrin këtë kredi është shumë i limituar dhe nga ana tjetër, siç e thash, nuk është një nisëm që ndihmon dhe mbështet studentët, po nga ana tjetër nuk ka ndonjë vlerë të shtuar. Studentët mund të shkojnë shumë mirë deri në një bankë të nivelit të dytë edhe ta marrin atje kredinë. Okej, do paguajnë ndoshta 1% pak më të lartë interesi, po të paktën do i kenë këto pjesët e tjera të hequra. Pra do mundet marrë edhe bursën mujore, do mundet marrë edhe përjashtimin e tarifës, edhe do ketë edhe kredinë që do duhet ta shlyej. Kjo përfshin edhe studentët që studiojnë universitetet private apo vetëm që studiojnë universitetet shtetërore? Është për të gjithë studentët dhe kryesisht është normalisht në mendje janë patur studentët e universiteteve private, të cilët përballen me një tarif më të lartë studimi se sa ata të universiteteve publike. Këtë formë është, si më thënë, një mënyrë e mirë për të mbështetur që të shlyejnë tarifën e studimit. Po gjithsesi, unë mendoj që duhet të ketë nisma të cilat janë vërtet në ndihmë të studentëve, të cilat vërtet i asistojnë ata, dhe jo të përmbushen disa kriteret të ligjit arsimit të lartë, sa për të thënë që ja e bëm edhe këtë, ja e plotësuam edhe këtë kriter që kërkon dhe ligji. Që në këtë kontekst, do duhet që kredia të jepej të gjithë studentëve, pavarësisht nëse ata financoheshin nga shteti në formën e bursave dhe heqjeve të tarifave. Nga ana tjetër, duhet që ta merrnin këtë kredi studentët dhe më pas ta shlyenin në momentin që ata fillonin punë, sepse kështu funksionon, nuk mundesh ta shlyesh kredin studentore gjatë kohës që ti thjesht sa po diplomohesh, se nuk ka sens. Nëse ishte në këtë formë, më mirë marrim një kredi normale, do paguajmë ku e di un 5% shumë interes, po të paktën jemi të sigurt që mund të marrim dhe financimin nga shteti, marrim edhe pjesën e kredisë. Kështu që do doja që të politikat që merreshin njësoj edhe me pjesën e politikave që undërmorën me mbajtjen e mjekëve brenda vendit. Do doja që të ishin politika që diskutohen dhe që merret mendimi edhe i studentëve që janë në këtë rast grupi interesit, edhe i njerëzve në përgjithësi, në mënyrë që dalin pastaj vendime të cilat janë vërtet në ndihmë të studentëve dhe që vërtet i japin atyre një dorë, se ti je student është edhe e vështirë, qoftë nga ana ekonomike, qoftë Absolutisht, absolutisht. A mendosh do të rishikohet dhe do të ketë nevojë për shtesa ky vendim? Edhe ndoshta për të riparë më pas të dalin e pa norma interese, dalin e pa tarifa që ne përmendëm, pra a ka nevojë për rishikim ky vendim i marrë nga ana e qeverisë? Po, në fakt duhet riparë, ne duhet të shohim edhe se si do jenë këto shifra që ju përmendët, sepse normalisht në këtë moment nuk është se kemi pikturën e plot dhe nuk e kuptojmë në mënyrë të plot pjesën esenciale që ka kjo kredi. Po gjithsesi, unë thash, norma interesit, sido që t'jetë, ato lek do kthehen pas, nuk është e po t'i falë kush, kështu që norma interesit nuk është e përbën ndonjë interes masiv në këtë moment, por që gjithsesi, pa tjetër, që kur t'marin pikturën e plot, do ketë një farë edhe nga ana jo, normalisht që do reagojmë në mënyrë që të bëjë ndryshimet konkrete, që të jetë pastaj, siç e thash, në suport të plot të studentëve dhe jo thjesht një përmbushje e ligjit arsimit të lartë që duhet ishte bërë dhe me kohë. E qartë. Jevion, falenderoj shumë për të informimin dhe këtë bisedë të shkurtër, por shumë të këndshme dhe të vlefshme në këtë mëngjes. Faleminderit. Faleminderit dhe juve. Ndërsa për gjithë ata që janë duke na ndjekur, ora shënon 8:36 minuta, ne vazhdojmë me transmetimin e drejtpërdrejt, pas pak do të flasim për një tjetër çështje në studio. Rikthehemi sërish, kemi shkurtimisht reklama.